Miúdo? Alena Oxen, se tu marufs, en chá que escro. É que já está um soft mute que uma comanda. Yama. Mai sora, Tores. Ah, si apnești. mai Figurii sora mi-am că intrat. n-ai te știi ne foto, vrei? Mai ca. Chiar ce un bun, uite. Mai sora, cșenacer. Ótimo, tá, mas já vai lá sobre. Ah, acho que Vivo! puxa a tua. Eu? É, que não vi tu, olha. Então vou deixar o rock, tema. Problema está nem, só tão quis moer, que não me fita o. Nossa, Olha, já está. nem deu sempre a vez de X. Ai, do like, Aniel. Vê Não. só para ver, meu filho. Oh, que sorte, mas já te chave. Ai, do Aí, like, este. Aniel. Flair Kron, sa ti ish me mu e kena me hub gjith. Bane Po vlog për anjes, mantore like shumë për me hupe, video. më tani. Me qef. Ke me po? Leo ka shku në shpe, me flejt. Hajde lojka njerës, bëni bile lojka. Ne salon, Shepnia. Ja, unë i zhuk me në fryzëja. Mirë, ma. Hajde të bëjnë një milion lojka dhe shkuna me flajtë. Sa lojka i ki? Qa po t'interesan? Vërë. Për kuriozitetit. He, zoomet ka zoom. E kam 718. Okej. O, bleran, s'ka lidhje. Oh, Ding, falemnderit. ding, ding, ding. Hajde, like. Hajde me ka... Hajde, sa lullës jam të lykë. S'pili gjerë Ej, Matsore. O, kur vin dhe Elvira, mu më gjujt lulla, dy qyshë. Matsore, një pytje kam. A ba një pytje, a se nje këto? Shkruj se e mura me. Mo, se i fërë dhe ma. Jes, bani lojka, bani lojka në Ti stafë në kurt, kërën e një anë. qaj, ma heret. Oh, flakren. Fa shau bo, valoj. Qa më dërën dy flakre una. Që ka nga qanë kjo në grupë? Qire shka nga qanë? Kush? Në groni. Kalzoj o në tash. Njës, bëni lojë ka më kësha zemën, hajde këtë bashkë. Hej. Ka o qartë? O qartë me po zhikë. Vesë. Dhe sa, po në të jam qaqë së po manim. Që ja puqëre. Që, a di qka, edhe që të e kam një dhe po paguin që ra. A një e kam qështo, që? E, bëli loj kam e njështë. Ajt, kesh, kesh. E ja fitu në nëjë senë sëtë, apo nuk nëjë senë. Në ndjerën dhe i lotë, të shkruj ka dikosh. Vetë jam pensë i kam. Pa. O ti i maj njëri bre. Na skena dhe i lama e bërim. Ja bës di qësh këta po falka.
Po bret. Po pa i kanë privat, mos i vetë se t'kallëzojnë vetë. Na, që kjo është? Që bebeja? Bebe. Qfar fol me more privat, kena grup, bashk. Bebe, I miss you. Bebe. I love you, bebe. Të kom shkru s'na, bebe, së ma ke këthy. Fil puqër isha po me me nejtë në ftyrën e vesës. Bebe, a se ki mos në të në mjejta? A e këndru? Ke shkru? A të po t'ku e t'una? Ej, unë po iki që ta është? O bebe, a i edhe kërka folje publike. Bebe, kërkaj folje publike se ti bak shekhtuj mesajin. Po në se basu po, të kërkaj folje publike. Bebe, edhe unë të kërkaj folje në mërë të vlovit tim. Edhe unë të kërkaj folje publike. Bebe, ta ha zemrën, supportu si jam i furtin TikTok. Qkjo ko bob? Qkjo kalon liste? Kërëve e lati që është po në akshër ka? Kërkuna folje si familje, se njerëzit nga gabujna. Po, gabujna nga të vëmdit, bebe. U, vëllaj, so kina gabujna, mës gabujt kush. Bash. Bebe, që është tëmë tjo, bebe? He, hajtë dhe një ljurë, malëcure të amën, edhe shkanë. O, bebe, këtina së dhëtë me janë zë për të mauve, se ale është alpë. Ale i vakë e ljëmën e gabaj. U, de. Lajka njerës. O respekt edhe për ty. Mërë bebe, më ka marrë mollë me ma bo. I shu skrinin dole dhe i plasë. Malcure, anë i di, a i dinde, malcure, malcure. A i burë gjuja flakrurin din, Luan. Bebe, e ki follow për me je, se kurës dyqysh e ke respektu shumë bërime. Shumë më ka respektu. Janë, falim dirit. Së delë në TikTok që më ka respektu, janë qita sot dhe dhe benive që si kë. Zdo natë e ko pot ka i loan për ti. Zdo natë u dëmë këve bo ka një skrini rekord. O ne një kështë si përsen dhe benë, o shumë njëri mire dhe më kanë full dikush mirë për ta. A më kush e hup, di ne e se ka hup shumë. A më malësore? Për kush e një ato, ka hup shumë. Kush e kush? Bane e sa, qëta? Janë, falemen dhe. Po bleron. Hajde Lojka. Si të stufa që shtë dhëtë. Pa zëtë si jam e këta njerë, Vanessa tani më vërë. Ha? O, plakrona, së po të bënë numre, ha? Mësë e... Aaaa!